Tani vazhdojmë me një prej rubrikave tona shumë të veçanta, si që dini rubrika Des gjithmonë sjell dy personazhe që janë meç apo bashkëpunëtor me njëri tjetrin dhe sonte kemi vendosur që përballë njëri tjetrit t'i vëmë dy nga lojtarët më të njohur të ekipit më të trofeshëm të basketbollit kosovar Sigal Prishtinës. Kemi zgjedhur veteranin e ekipit Edmond Azemi, njëri dhe kapitan, si dhe shpresën e ekipit, një prej lojtarëve më të mirë që ka tashmë edhe Prishtina, i cili po ashtu është edhe pjesë e kombëtarës A në basketbollin kosovar. Edmond Azemi dhe Meriton Ismaili përballë njëri tjetrit përmes rubrikës Des. Përshëndetje, unë jam Edmond Azemi, kapiteni Sigal Prishtinës. Kam 5 pyetje për lojtarin ton Meriton Ismaili. Përshëndetje, unë jam Meriton Ismaili, basketbollist i Sigal Prishtinës. Këto janë 5 pyetjet e mia për Edmondin në rubrikën Des. Pyetja e parë është: si basketbollisti i ri, si e ke ndjerë veten për herën e parë në fush? Hera e parë normal ka qenë një ndjenjë emocionuese, sepse në atë kohë fillova hapat e parë dhe ishte privilegj për mua të dilja në fush. Pyetja jam e parë është: Edo, a ka mungu ushtrimet, a dhe ke mujtë me ushtru gjatë kësaj kohë? Ka mungu fusha, ka mungu topi, por ushtrime nuk e kam ndërprerë asë një ditë. Pyetja e dytë: cilët ishin emocionet kur fillove me Prishtinë? Për mua viti parë në Prishtinë ishte një ndjenjë papërshkruar, sepse punoja me trenera dhe me lojtarë me eksperiencë të madhe. Dhe aty mësova shumë rreth basketbollit. Edo, cili është momenti që të ka emocionu që e ma mbenë si lojtarë? Kam shumë emocionet, por besoj që vetëmi dhe me thënë që më kam detur kështu që do t'i kujtoj gjithmonë është kur e mi shpallë kampion kundër Mabeteksit me treshën time të fundit. Pyetja e tretë: a e ndron të bëhësh ylli i basketbollit Kosovës? Po, si çdo lojtar me ambicie të mëdha i cili ka talent, ndërron me mbrit diçka në karrierën e tij, e sidomos të bëhet ylli i basketbollit të Kosovës për mua është synim. A e përcjell më shumë NBA apo EuroLeague? Edhe pse? Me kërsu të dy ligat, NBA është liga më e fortë, por më shumë e përcjelli EuroLeague-n, sepse EuroLeague është një realitet evropian dhe më përqenë dhe me thonë loja dinamike ty në se në NBA është për mu shumë marketing. Pyetja e katërt: cili lojtar dhe cili trener të përqenë ma shumë t'i dhe pse? E zgjedhë Albert Syremonin, sepse hopat e pori mu rangaj dhe Albert i ka qenë treneri i parë që këmë punu me të. Për nga lojtari e zgjedhë Fiznik Rugovën, sepse më ka motivuar shumë dhe më ka dejt ofër në fillimet e mija. Këtyre sukseseve me Prishtinën, normal, mas 5 vitesh, a ke mendu më bua treneri Prishtinës? Me Prishtinën kam shumë suksese, normal që për me pensionime duhet me mendu pak ma vo, si që ke thonë edhe te, por me qenë treneri Prishtinës, normal që është edhe një opcion për mua, janë disë opcionet, por është edhe një der opcionet, dhe me thonë që kam menduar për me vazhdu prapë në Prishtinë. Dhe pyetja e pestë: kur shkon deti, cili losion e përdor kur ndër diellit? Pyetja se prita, po deri vitin e kaluar me Nivea, po ç'përshihet këtë verë s'ka deti. Dhe pyetja për fund: çfarë këshille më mundesh me mjet mua edhe këtë lojtarëve të ri për me mbrit sa më lart? Këshilla ime për ty dhe sportistë të tjerë është që kur të zgjedhni sportin, duhet me pas një disiplinë, duhet me pas një jetën sportive dhe vetëm me punë mundemi me mritë gjithçka, siç ku mri edhe unë.